Ish kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Kuçovës, Lefter Maliqi, ka reaguar lidhur me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili la në detyrë Kreshnik Hajdarin, kryetarin e Bashkisë së Kuçovës, edhe pse ky fundit nuk deklaroi në formularin e dekriminalizimit dënimin për shkeljen e kufirit. Ai u shpreh se do të vazhdojë betejën duke e konsideruar vendimin një turp dhe skandal. Përfundimisht jemi në diktaturë, drejtësia, institucionet janë të kapura, nuk njohin as ligj as kushtetut. Oligarkët, mafia bandat bëjnë ligjin, besim në Zot dhe vetëm përpara, në çdo betejë sfid kundër kësaj mafie shtetërore. E drejta po vonon, por do të triumfojë, shpreson Maliqi.